Banka e Shqipërisë mund të bëjë sërish një lëvizje lehtësuese në politikën monetare, duke ulur në nivelin 1% normën bazë të interesit të lekut. Alternativën për të vepruar e la të hapur guvernatori Gent Seiko, pas mbledhjes së këshillit mbikëqyrës, duke ja faturuar këtë masë shtimi të pasigurive në ekonominë vendase dhe forcimit të rreziqeve. Këto rreziqe burojnë si nga ambienti jashtëm, ku ekonomia e eurozonës shfaqet në ngadalësim të vazhdueshëm, ashtu edhe nga ambienti brendshëm, ku tensioni politik vazhdon të induktoj pasiguri. Përkeqësimi i skenarit bazë apo materializimi i goditjeve të rrezikut mund të kërkojë një rishikim në kaund lehtësues të qëndrimit të politikës monetare në të ardhmen. Kreu i Bankës Qendrore tha se rritja ekonomike përgjatë këtij viti do të jetë ngadalësuar, ndërsa vetë banka ka shtyr pritshmëritë për rikthimin e nivelit të inflacionit në objektiv në fund të vitit të ardhshëm. Informacioni i ri i marrë në analizë tregon një ngadalësim të rritjes ekonomike në gjysmën e parë të vitit dhe një rënje të normës mesatare të inflacionit në tremujorin e dytë. Lidhur me forcimin e lekut në këtë periudhë, Këshilli Mikqyrës i Bankës së Shqipërisë vlerëson se zhvillimet në kursin e këmbimit kanë ardhur për shkak të rritjes së ofertës së valutës gjatë sezonit turistik.